Çmendin keni procese të reja plastikës dikon? Sa po i thash një kolegë atje, është shumë shpejt me fillu neve kur shumë vendet e Europës hala se kanë fillu. Ku do t'i vëmë domatet? Si do mbajmë qumshin, bukën, çu do t'i mbajmë? Po mirë, ç'a kushte shka këtu në Shqipëri për shembull që mos marrim qese plastike? A merë me trajsa të mdhaja, nuk merë me trajsa lecke që të gjitha. Kujdi unë në simit, asë për atë, asë për këtë, që du më bëjnë? 10 herë të blejmë, ne do të paguim ka 100 lek. Plus, që janë një qik më të rënda se të tjerat. Ndikojnë edhe në kile, edhe ke gjepi.